Pas vizitave pa lajmërim në doganën e Hanit të Hodit dhe atë të Durrësit, kryeministri Rama i shoqëruar edhe nga zëvendës kryeministri Peleshi inspektuan këtë të martë degën e doganës së Korçës. Sipas drejtoreshës së re të kësaj dogane, rregulli i parë i zbatuar ka qenë respektimi i orarit të punës dhe programet që i shërbejnë qytetarëve. Orari i doganimit zyrtarisht është 8:03, por realisht kryet 8:12 ose 8:01. Ndërkohë që tani ne kemi kryer praktika edhe në orën 10 natës, në orën 8, për t'ju ardhur në ndihmë subjekteve në varësi të ngarkesave që vijnë. Pas doganës, kryeministri Rama kreu një vizitë në hipotekën e qytetit të Korçës, ku në muajt e fundit është rikonstruktuar arshiva e këtij institucioni. Për shefin e qeverisë nuk është i rëndësishëm vetëm rikonstruksioni i ambienteve të institucioneve, por edhe sjellja e kodit etik që duhet të kenë punonjësit. Shishkave xhupa me triko që vinin. Drejtor. Sot nga zyra qendrore do të porositë në veshjet që të bëjmë uniformën për gjithë që përinë për gjithë të registrimit. Për pjesën e sporteleve, sot, në lajmërimin, masat e këtëre. Do bëjmë gjithë Shqipërinë? Do bëjmë gjithë Shqipërinë, do jetë uniforma një loj. Kjo është dita e dytë e vizitës së kryeministrit Rama në Korçë, pas vizitave të djeshme në qendrën rinore dhe shtëpinë të moshuarve në këtë rreth.